Dhe pas këtyre dy ngjarjeve të rënda do flasim për një ngjarje pozitive. Skuadra ton kombëtare ka fituar një ndeshje me Goleat ndaj San Marinos duke u kandiduar edhe si pretendente për të kaluar grupin dhe kualifikuar në botrorin e Katarit. Për më shumë detaje, ne do shkojmë në një lidhje të drejtë për drejtë me gazetarin Ronaldo Gjoshaj në Elbasan, atje ku është zhvilluar edhe kjo ndeshje. Ronaldo, të përshëndes. Çfarë detaje është mund të na thuash në lidhje me këtë ndeshje të fundit të kombëtares sonë? Ndeshja ka mbaruar dhe rezultati i cili është bërë tashme edhe publikuar edhe nga ndeshja e cila u realizua në mbrëmjen e sotme në Elbasan Arena, ku rezultati është 5-0 për Shqipërinë, ku mbrëmjen e sotme në stadiumin Elbasan Arena Shqipëria luajti kundër San Marinos. Ndërkohë që gjatë ditës së sotme, por pikërisht gjatë mazditës, ka pas një fluks tifozësh të ardhur jo vetëm nga qytetet e Shqipërisë, por edhe nga vendet e fqinje për të parë dhe ndeshjen e ditës së sotme pikërisht në qytetin e Elbasanit, Shqipëria përballë San Marinos. Tifozë të shumtë, të cilët përgjat bulevardet kryesorë por edhe rrugët e qytetit të Elbasanit, e mbushën atën me ngjyrat kuqe zi, ndërkohë që skuadra kombëtare e Shqipërisë i dha një falënderim atyre duke shënuar një rezultat të paparë me 5-0. Ndërkohë ne kemi intervistuar disa tifozë të ardhur Enkas për këtë ndeshje, të cilat do të kemi pas pak në raport V, ku na janë shprehur se janë shumë të kënaqur dhe se prisnin më shumë se 5 gola këtë ndeshjen, por edhe 5 gola për ato është një lajm shumë i mirë dhe janë shumë të kënaqur. Ronaldo, në prag të kësaj ndeshjeje, ndryshe nga kapiteni Hysaj, trajneri kombëtare Sedi Reja, tha se kjo do të jetë një përballje e vështirë për kombëtaren tonë, por në fakt nuk rezultoi ashtu. 5-0 ka qenë rezultati i fitimit të skuadrës tonë ndaj San Marinos, por a kemi do një shpresë kualifikimi për botror? Në fakt, Emiliano, pas fitores 5-0, Shqipëria është ngritur në vendin e dytë në grup me 12 pikë. Ndërkohë për Shqipërinë kjo ishte fitoria e tretë, fitoria e dytë radhazi pas 3 ditëve më parë, ku Qezit fituan rezultatin 1-0 ndaj Hungarisë, kështu që pritet të ketë edhe një prononcim nga trajneri kombëtares shqiptare Edi Reja pas pak minutash, ku në sallën e konferencës do të ketë një prononcim të dy trajnerëve të dy skuadrave të luajtur mbrëmjen e sotme në stadiumin Elbasan Arena, ku Shqipëria 5 ndërsa San Marino 0 të gjatë gjithë ndeshjes. Mirë, Ronaldo, të falenderoj për të gjitha detajet që përcollën në studio.